Jemi këtë në studio me Musafir në person. Musafir në person dhe kemi zotin Akej Abazi, ishë zavënë ish, ish, cilë njësë të Republikës Osovës në qeverisin kur të një, sot deputet i pavarë i kuvendit. Minua, zotin Abazi, mirës të herë dhe emision. Minë rëma, mirës të gjej. Zotin Abazi, ndodhë në një situatë dhe cëllë në pak në qeverisin e parë. A keni pas në edhim polemika që kanë qenë në qeverisin e parë me konkretishën me administratën Trump, me Grenelin, kur kë në kohën kur k si tensionimi të raporteve me Shtetë Bashkumit Amerikës, apo kjo e fundit është ma seriozja edhe ma e paparashikumja ndonjëherë? Po, në fakt, kjo nuk mund krasohet administrata Trump me administratën Biden, për shumë arsyje, tentimet e asojkohet administratës Trump për të asjellur në darjen si një prej preopcioneve për të asjellur problemin Kosovë-Sërbië, ka qenë në papranushme. Mirë po, akterët në atë kohë, një pjesë të tyre ka qenë në disponuar që diskutohet për këtë qështje, dhe rrjedhimisht lidhja në ndërmjet Trump dhe Kosovën, dhe Grenel me Kosovën, ka qenë krejt si përfatsore, po edhe ka qenë edhe një gjë thelpsore në ndryshme që administratat Trump edhe shtetë dhe bashkimit e Europian nuk kanë qenë në vite njëjtë fare, si do mos Gjermania do të të mardhënja transatlantike në atë kohë ka qenë e lëndume, jash zakonë në shumë, që ndrimet kanë qenë të ndryshme, pikpamjet po, se si duhet të normalizohet mardhënja Sërbi-Kosovë kanë qenë pashtu po krejtësisht të ndryshme. Rjedhëmisht situata në cilën jemi tani e, e ka për kufizimin e vetë, e, dhe Biden ka një lithë shmëri, sepse demokratit janë në linë të njëtë, që nga Bill Clinton, administrata Bill Clinton e, e deri tek Biden tani, demokratit kanë posë që të të konsistent saj përket sovranitetit, integritetit territorial të Kosovës dhe shtetë ndërtimit. Uh, ne kemi po dhe deklaratat një pasnishme të zyrtarëve Amerikan të administratës Biden, që kanë garantuar e vazhdojnë garantojnë edhe sëtë për kunder uh, për plasjes edhe tensioneve uh, integritetin territorial dhe sovranitetin e shtetit Kosovës, sepse në këta kufi dhe në këtë sistem trendit kushtetus e politik, është pranuar Kosova nga shtetit e bashkuarat Amerikës. Do të tëtë, për kunder faktit që këtu në një farforme është cjell situata në një në vend, realisht, që Amerikan është krejt një ndryshën për asoj që ka qenë po. në kohën e Trump. Zotja Bazi, ju e boni një përmledhje të administratës Trump, dalimit që ka pas në atë kohë dhe Evropa me, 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 me administratën Trump, për idea, e përmenes Joe Biden, në bidhëshmërinë ti që ka me Kosovën, më starruim edhe sekretarin Blinken, që në atë kohë ka sinë dora djathë e Clinton, e vili sot me rëvazë e pati një shremë është i krysh Blinken, i cili ka shu edhe edhe tekstin edhe komunikatin e partë të Bidlintonit për intervenimit e NATO-së në Kosovë, e krejtoa, atër shtrojt pytja, i kalzove paralel, Bili Zoti Kurti ka shenë ajlobusi, për ardhën e zotit Biden në, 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 në kryjë të stejtë departamentit. Bili dhe meritat të, të në Kosovë, pa të në fillu një pjesë e jona, mi alonë pikrisht, në shtadove pak si sharoke, zotit Kurti për votat e Mishringanit, që i kam botë diferencen, ne dhe kemi sot zotin Biden. Dalimi këtë një administratave, që e tyne, ju këni që një një pjakterë i të asaj kohë, për sëritja prapë historisë të raporteve me zotit Kurti, administratës Trump, të ashtë dhe administratës Biden, është të si njeri majofrët e asaj konë, balavashimin e parë me sti edhe stetë departamentit, për te administratës, një presidenti, është rasishme, apo ka një tjetër në të? Në kurti 2, mendoj që klima edhe fuqia politike është kret tjetër për asaj që ka qenë në kurti 1, me që është ndarë për shteti në atë kohë me lidhen demokratikit Kosovës, dhe ka post qëndrimet të ndryshmet të dy partnerve të koalicionit. Në kurti 2, situata ka ndruar uh, drejtim pozitiv për vendimarjen e Zotit Kurti, sepse të gjitha instrumentet i ka në dorë dhe edhe sot e kam fështirë të kuptoj si është e mundur që uh, nga premtimet e mdoja që do të dalim prej ati dialogu që ishte vendosur për brenda kornizave të kompromiseve në një dialog i cili do të anëzirë Kosovën realisht në negociat me sërbin për qështjet e ndërmjetme, jo për qështjit e mbrençme të Kosovës. Dhe nëse duhet të përkufizojmë shkurt këtë qështje, dy vite gjyëm dialog në Bruxelles kanë rezultuar në pranimin e regulave të lojës të përcaktuar nga ndërmjetësusit Lajçak, i cili ka një ekip jashtë zakonisht malë për branda bashkimit e Europian, e që në punën e ti të përdeqme përvecë se punën me palët, me sërbët edhe, edhe palën kosovare, njëtën ko ka ndërtu pozicionin edhe qëndrimin e unifikuar të uh, bashkësisë nërkomtare ndaj procesit të dialogu, po. që u po e përfundoj me marveshën në Bruxelles, Zotja Vasi, për të përzizi konkrete të kjo kjesë, e bo në dalimin në administratë të stramë, Grenell, Escobar dhe Biden. A është kjo rasishme që pëndohë një një mos pajtim për herë të dytë Zoti Kurti me dy administrata, është të rasishme, apo është problemet të Zoti Kurti? A e ka problem kështë gabim Amerika, apo e ka, e ka gabim Zoti Kurti? Ta është edhe një dalim mërë në krejtë kësoj situate që kemi Ukrajinën në luft, gjithashtu. Kjo e ka ndryshu në një farforën me qasin e bashkësit nërkomtarën daj krizave, sidomës krizave që janë potencialisht mund të kthehen kriza të e luftra, e konflikt hapur, siç është Ballkani Perëndimor. Rrjedhimisht, ë këto ka që dosh të janë pjesë e llogaritjes së uh, kryeministrit edhe ekipit të tij në dialog. A është e Unë nuk besoj që është e rastësishme. Po, atë Është ë uh, një tentim për të bërë dorëmi kë ministrin e Amerikës, në tentim pari, një tentim për medalje pari. Jo, është, për, më nëjë, më nëjë, është një... Shrejtim në ashtë të një nëse... i gabumi situatës, për me, me alarmu situatën serioze, së është situatën serioze, në edhim Serbia është satiliti kërësorë dhe i fështet i fundit të dhe i vetëm në Evropë, që nuk i ka si të sankcione e Rusis. Êshtë një, nëse mundë me quaj naivitet nga ona e Zotit Kurti për formën se se ka vlerësu pozicionimin e ti në Bruxelles edhe në problemet që Kosova i ka rraole në vazhdimësi. Nga 99 e deri tani, Veriu ka qenë gjithmonë problem i hapur i Kosovës për funksionalitet edhe shtrim të rendit qëtsis. Nuk them që nuk ka sovranitet Kosova, sepse po esho që në njerë ose shumë shpesh po tendohet, përkvizohet për mërëna për qështjes të sovranitetit, por fakti që kemi pas uh, polici, kemi pas gjytsi, sa dhe bërësht që ka qenë uh, forma e institucionëve atje, sovraniteti Kosovës në veri ka qenë prezent, deri në momentin kur jenë largu sërbët nga... Ju e shuitet uh, në evitet, gjithë këto probleme, se këto mas marvejsh e shpikirio me dy, dy, dy administrata, kërë ministri Kurti, po jenë shtu disa zona këtë që zoti Kurti ka një problemi dhe andaj edhe nuk ka durim, nuk ka durim, edhe së nuk duran në situatat Amerikanë, se konceptin Amerika, ato fasha përfasja në Amerika. Kishë me qenë, jashtë da kunisht dhëmshme dhe e, e, e pamenqur, nëse përkuvizohet në këtë formë, qasja e kreministrën të daj shtetët bashkuarat Amerikës. Um, nuk po them në asë një form që uh, ne do të jemi të nështruar në daj qëfar uh, dë që, që thuhët në nga ona e partnerve në nërkomtar, por dialogu partneritetet me shtetet e bashkuarat Amerikës dhe vendet e rëndësishme të bashkimit e Europian, nuk do të vijen për këpytje në asë një formë, uh, jo për, vetëm për faktin që ne jemi shtetë i ri e i pa fuqishëm, e i pa përgaditur për konfliktet mdoja, por edhe në aspektin e vlerave, ne jemi të radhitur për branda vlerave të bashkimit e Europian edhe shtetet bashkurat Amerikës. Redhimisht, nuk mund as të mendoj që t'i kuji, sidomos kryeministrit të vendit, i ka shkuar mendja që mund të përplaset apo të regoj mos durem da i shtetet të bashkuarat të Amerikët. A tërë shka a të një... sonit që si mundet me pas një pozicionit saktum politik, zotit kurti një ikë për naivitet, e s'po flasëm për një shtetë saktum, po flasëm për partnerin ton, kërësor strategik. Nuk është hera e po por, për nuk është dhe të Amerikës. Nuk është hera por, më të... politik, e por, u mëndoj që... A por në strategi politikë, se po fitet zhë dhe mundësia zxedjeve, shfridzimi sitotës, i zhidhsoj, pasi që në veri, kryot për shtipja nuk mundu mja dalë, është atje tensionimi, jëmë bandat, është e pamundun, edhe vetë mja rrug dalë, është asacionin dhe e masave. Tani, kost benefiti i këti vëprimi politik uh, delë që ne realisht jemi këty në pikën zero. Pranimi i zxedjeve të reja tani në veri është bërë gati se realiteti uh, cilin do të aprejkim shumë shpejt, sepse është një uh, një situatë për cilës nuk mund të largohet asë Zoti Kurti, asë Presidentja Osmani, në maskrejt angazhimit të diplomacisë Amerikane dhe Bashkimit Europian. Problemi këtu që ndërën që si kur të kishte një plan të mirëfilt, edhe të dalim me një situatë të rejk, ku vërtet vërriu fillon të funksionoj në mënyrë normale, atëhere nështëta ja kishë vletë barra qironë që për një moment të aktuar të kemi këto tensionime, sepse e kemi këthy litë shmërin, janë luftu kriminellet, janë pastru bandat në veri. Kjo po duket e pa mundur për kunder fakti që po përsëritet kjo kërkesa që do të kemë. Po prapë naive kjo punë, nuk të thoni si është një strategie të saktume? Po, po, unë menaj që kjo realisht kjo ekosistem në cilin momentalisht jemi është rezultati një naiviteti edhe një keç kalkulimi të Kriministrit Kurti, i cili ka mendu që mund të bëj një loj tjetër në Bruxelles duke i pranung gjitha ato që i ka pranung, përfshi edhe pikën 7 për kishën edhe për uh, vetmenagimin, dhe pikën 10 për asociacionin, një plan implementuas në ohër dhe në anën tjetër uh, të luaj lojën në veriun e Kosovës në përmjës gjedhjive atje. Pse ka qenë ditur... Pse ke loj? Loja nuk është pjesë e naivitetit, zotja bazit. Problemi është... pjesë e lojës për me mbajt e elektorati, me argumentu marveshën e orit, më shqitë si marvesha me mirë, pasi që atje balafasjomi situata caktume, me pasiguri, me gur, me gjujtje, me sankcione, me presion nga shëbaja. Apo është pjesë e naivitetit, nëse të të lojë lujt atje, të të lojë lujt këto, atër shtrot pikë pyjtja vetë. nuk mundet me bëjt po të silej me refuzim në Bruxelles edhe në Ohër, s'po ku përgjëtësia do të binë të direkt mbi Zotin Kurti edhe grupin negociator, por do të kishtë e një sinceritet për mranda diskutimit me bashkësin dërkomtare. Por duke mës dalë kunder a, asociacionit, edhe pikës shtatë, që unë kam thënë që është në pikat më të këqia që ka ajë propozim, ka tentuar që të blej ko në përmjet zgjedive për mos implementim të marveshë, sepse këtu edhe Serbia, po edhe Pola Kosovare, nuk e kanë vullnetin politik për të arritur në një marveshë e cila do të normalizon situatën në përgjësit. po, po, bo marveshë, ka shumë loj marveshë, a, e, Por, Por, ka loj marveshë qësë... e cila nuk implementohen kur, edhe unë e kom thonë, që është në fillim që qëfar do që do të servohet në Bruxelles, duke pos pozicionin e dobet Kosovës, e sidomos me asociacionin mranda, ku me qenë jash zakonisht pështirë që më të implementohet. Por du të mënual të dy deklaratat e kryminisit kurtit. E para ndaj sekretarit Blinken, ku e shunë naive, deklaratën e ti, e fundit ishte sët, përshkakt se sot dërshë priti këtë përgjizja Blinke Eskobarit, a ju për Amerikë, do të raportojnë prajmë në Senat, kryministri masë thot, kur shëbaja kërkon diska në kodrë të mardhëm bilaterale, ne nuk kemi kur far të themi po. Mirë po, kur emisari Amerikan kërkon diska që ka të bëjë me raporte tona, me Serbina atër ne duhet të mendoj njërë deklarinu të Ministri Kurti. Andojt Eskobar nga shtetë dhe mashkumit Amerikës. Edhe kjo është po, të... Emisari dhe Shëbaja. Kur na kërkon Shëbaja, diska ne i imi po. Po kur na thot një emisar, tipe i për dikuj tjetër, ne duhet të mendoj një mi mirë. E një të njëtë në kohë, dje, po du mi bo një paralelit të dy deklaratave, e s'ko barë thët, mas ju kryu i zhët kjo klima, u të nëtu të kryu një farë klimës si që Amerika, po mon pozicion, a disa sot uh, një, një, një përfasusin i një shtetis, do mas ju është lecus, ose emisof, lecim e dialogut, du me këto deklarat atje. Thët, dua të resen dërmen, që Serbia ishte kundër të gjitha proceset të Kosovës, e s'ko barë, ishte kunder pavrasis për një për Serbia ishte kunder fushuat të stonë për një ojnë e Kosovës, një shumë Tani, nuk, nuk e kom qartë insistimin për ta dekonstruktu naivitetin e Zotit Kurti, sepse në të dy roste që po për përmenë prapjen deklarata naive, edhe munges e përdërimit fjallve të duhura saj përket mardhenjes me partnerin strategjik që kemi që janë shtetet e bashkurat amin. Ju për mindi dekad, për mindi si dekad kur... keni përnu në New York. A qka do të thotë kjo, a mund të përbijet kjo a, këto deklaratat e nzeta si në alla sistemit balkanikë? që përdojrë mes liderve, ti sot i shpal luft, tajnë i sa shpal luft, jeshtë një kriminell, a jeshtë një kriminell, ku me ta bokshtu, ku me ta bokshtu. A kanë, a kanë penalizime edhe a kanë më këta lider të, po më nëjë këta politikanë nga Amerika, a mund të, so, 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 është so, të rëndësishme kjo, so e dëmëtëm kjo raportin, so kovlerë, si më mësuna në Balkan, e këtojmë në tjetër të rathar, e idnohëm, e shqitëm, e në fund pra bohëm i A pinu i këto të këta zërtuartë amerikanë edhe po, së ndikon kjo në raporte. Ju, sigurisht e keni po sëtë edhe deklaratën e gjash senatorëve, me styrë edhe Chris Murphy edhe senator Shahin, që në të uh, komitetit për politikë të jashtë me dhe të mbrojtjes, të cilët kërkojnë të njëtat kërkesat që bënë Eskobar. E drejt ose ju e drejtë? A tërë uh, si komentoni? Të uh, si komentoni këtë deklarat ministrit? Si themi pjesën më problematike tani, është përveç futjes në këtë për plasje e tentimit për ta vendosë Eskobarën si diska të veçant prej e administratës shtetet bashkuara, është problem, sidomos kur bëhet në përmjet të këtyre armatave të Facebook-ut. Këri ministrë i tha, përtej, për po, militantëve. E kuptoj, kështë shumë problem, jashtë zakonisht problem, sepse po e a, vërtetën logjikën e a, të mendume që këhynë grope dhe në vend se me tentu me dalë për i këse grope, po thellon edhe më tutje problemin. A, nuk është e menqur fare, sepse foj edhe nëse, është, edhe nëse janë shtetet e bashkurat Amerikës plëtsisht jo në linë me ne, në këtë rast. A, foj që ndronë prap të këne, sepse do të nuk e kemi kry punën tonë për t'i bindur ata në ko për drejtimin dhe veprimet që po marrin nuk mundet, absolutisht nuk mundet, asë Ministri i Punëve të Mrashme, po asë kryeministri i Republikës Kosovës, të silën në këtë formë me një administratë si që është administrata Biden. Ka qenë krejnë ndryshe ndaj Grenelit dhe Trumpit të cilët kanë kërku në darin e Kosovës dhe vendosin si e resurseve natyrore si që është ujmanje dhe trepqa në një administratë të trepqa. A të përsejtë kërë ezitimë dhe dyshim nga Zoti Kurti? Unë besoj që ka hynë grobë edhe nuk është, ka gjenë formën për medal, po të në idejnë që të përfitojnë nga momenti në aspektin elektoral, që është gabim. është gabim shumë i malë, sepse uh, shtetë dhe bashkurat Amerikës nuk ma mërmenja që doja këthejnë shpinën Kosovës, si që ka bo uh, në shtetët tjera të zëmë, kur vënojnë sankcione dhe edhe populli në një farforme i vunë pasojat e, edhe shtetë i vunë pasojat e veprimeve të qeverisë. Por mi aftën që ne të ndodhemi për bolë një uh, liste të masave, edhe nëse nuk quen ato sankcione, në momentin kur kanë ndodhër dy gjëra shumë të rëndësishme në këto 6-7 muajt e fundit. E para, është që shtetër bashkurat Amerikës këshin kërku 10 muaj në rastin e targave. Nuk ju dhanë ato 10 muaj, u shkaktu tensioni, u në barrikadat, dollëm realisht me problem nga barrikadat, me ma pak fuqi politike nga barikodat, dhe nëse në vend se të nëzjerim mësimet nga i balafacim atje me grupet kriminale, ne realisht në nëshkruam marveshjen edhe mshme në Bruxelles, ose u pajtuam me marveshjen edhe mshme në Bruxelles, edhe në uhër, dhe u këthyem në situatën cëllën jemi në veri. Askush, absolutisht nuk është duke e vendost në pikpytje uh, legalitetin edhe të drejtën e Kosovës për t'i vendos uh, procedurat e zgjedeve të lira si pas kushtetutës. As një njeri, as një nga bashkësia në ndërkomtare, përveç rusisë dhe të tjerëve, nuk i ka rusia. vendos. Që ka lidhë dhe interesi rusisë do t'ja bazë këtu, se dhe shkovarë sëtë e cekve dhe sëtë edhe dje. Që gjithë kjo situatë e kriume për përdorë si avantajë rusia. Natyresht, Naturisht që ne Pse e kemi... Se konkretisht, në qka përdo Ne e kemi të qartë që qëllimi i Rusis është që ta vendosë Sërbis Sërbin në situatën e destabilizimit Balkonit për endimor. Kjo është edhe krye fjalla artikullin në Frankfurt e Algemajnë e Cajton, që me ose pavedije destabilizimi veriut i shkon për shtoti vetëm vëqicjet edhe Rusis. Asku i tjithër. Tani, Në gjitha aspektet e mundshme uh, është do është që gjendet uh, gjuha e përbashkët, sidomos me shtetet e bashkurat Amerikës, por edhe me vendet e bashkimit e Europianë, Gjermanët, Franqezët, Britanezët Rusis, dhe Italianët. Pse Rusi, shka këmë të thyrshë Rusi, Zotja Baze? Tani, në balafashimin e Rusis, në Evropë, për e Evropës, uh, uh, në në me shtetë. Ukrajin, është natyresht strategjike për Rusin që ta mbojë Evropën e shtetet e bashkurat në tension me një vatër tjetër të konfliktit. Tani, pomjet e lëndimit të ushtarëve të këforit edhe të natës të regojnë që aty ka po skenar të qarë të destabilizimit. Para me ndoni nëse policët tonë, njësia speciale ishë ndodhë para molotovëve edhe atyre goditjeve e tentimit për t'i vrar nga këta huligan, nga kriminel, që ishë ndërgu prej vucicit, në pjesën veriore. Sigurisht, sot dikur ti e dim. Sot dikur ti që e dim. Sot po. Në moment kritik, ambasadori Amerikan, dhe shtetët e bashkuarat Amerikës, se naturisht që ambasadori nuk vepran pa e, koordinim me Washingtonin, i tërhoqen policin ton nga linja e parë dhe vendosën ushtarët e tyre në linjën e parë. Qka do të Tani, të në aspektin simbolik? Se ta këto, si, sot i kemi zeta si polimika mundr, të nënshtruar, vasal, si dhe të një mua bete, dikurs, të ka dekradu muabeti se përket State Departamentit si është e mundër që dikush gjej forcen për ta kritiku shtetet e bashkuarat Amerikës, kur ata vendosin djemët edhe vojzat e tyre në linjën e parë të përboles me kriminellet sërb. Edhe kemi po ushtor edhe italian, edhe amerikan, të zvarritur, plagosur. plagosur, me e, intervenime mjekësore pas këtyre trazirave atje. Dhe të të a, ne kemi shpëtu me ftyrë, realisht, me që uh, Amerikanët kanë vendosur që t'i vendosin trupat e natës të këforit në linjën e portë balafacimit me këta kriminell, dhe natyresht kanë ndryshuar dinamika. Uh, ne uh, gjithë duham që veriut funksionaj si pjesë integrale e Kosovës me funksione edhe uh, sistem demokratik. Por edhe Helmut Kohli me sigurit dy vitet e para ka doshtë me bashku Gjermaninë. Po ju ka ndosh 25 vjet, pun, natë e ditë, zhvillim ekonomik, që ndrushëm, avancim të jetës qytetarve, arsimim kualitativ, deri so kam rrit mas 25 vite që ta bashkoj Gjermani. Zotë Jabazi, duna me ndonë një, një ragim. E njëta, e njëta. E kemi përvej Zotit Kurti, edhe Mimoza Kusari, shefja grupë parlamentarë të i vizim dosi, dhëtë, e ragimi Antoni Blinken ishtë inzituar. Tani, a, më tonë drejten, Të deklarohet atë zonjës, kusori i kemi ndëgju edhe kur është vro në nër zëmberi atje, duke dalë në brojtje të vendimeve të ashim thoqit, në atë ku. Edhe gjatë gjithë kuës, kur kanë bo institucionet e Kosovës gabime trashanike në dialog, zonja kusori ka dalë në brojtje tyre, kështu që nuk mbojnë bojnë fare për shtypje, këta që janë servel e tentojnë me përfitu për ena politikë populist, në një situatë që kaqë komplekse. Tash me qujtë uh, sekretarin Blinken të nëzitum, i cili merët prej krizës me Tajvanin, luftën Ukrajin, qështjet e hapura në Libi, në Sirin, në vendën shumë komplekse në përbot, uh, është këtë shumë i madhë i njerëzve të paditur. Po tani, unë menoj që këtë storje dhëtë me përfundu, zonjen Kusari nuk ja ka ndonë besimin Gjakovar të vetë, në udhet Gjakovën, e ta duhet me dollë me të blinken nësë është inëzitum ose ju. Po kjo është e rëzikshme. E rëzikshme është sepse të njerëzit të cilët me ndojnë që për një me me retorikë populiste mbohën partneritetet strategjike Kusho me... Kusho më i keni a, në raport me Kosovën? Përmejnë të ka qenë Pani... asistenti Bildin njëri njeri me ofështë i Gjoba Idenit, nuk përflasën për dikën që nuk keni një ja, Kosovën, nuk ka me një kontribut në Kosovën. Njerës me memorje institucionalet fuqishme, Zoti Blinken ka qenë pjesë në administratën Bill Clinton, një ndër për cjelësit e ofërt të presidentit të nëshëm Biden, i cili ka një histori ton të angazhimit të ti në interes të Kosovës edhe në brojtjën e drejtës poplës shqiptarë. Në gjithë të atrojet, edhe të atyre në Macedonit Verjut, edhe në Presheven Bujanovc, edhe në Kosovë, naturesht, se e di mirë kush ka qenë vizitate e presidentit Biden në kapacitetin u dhejtësit të Komitetit për punë të jashtë në Kosovë, bashkë me Mike Hatzel, bashkëpuntorin e ti, që e kam për Kosovën hap pas hopi, në drejt qlirimit edhe procesit shtë ndërtimit. Êshtë e papjekuri politike, është turp i madhë me dollë dikush sëdë nga skena politike e Kosovës me vënumë pikpytje, qëndrimin e shtetet e bashkuarat Amerikës saj përket sovranitetit dhe integritetit teritorial të vendit, kur ushtarët e tyre janë vendosur në frontin e parë, në linjën e parë të balafacimin me kriminal sërb. Po kjo qëfar është duke ndodhë, këtu është tentim për me fitu për e nga politik, edhe dali njërë shojnë deklarata të pa motëra si kur kjo zonë një akusari. Në fakt, detyrat tona janë diku tjetër, është të funksionaliteti i shtetit ton, zhvillimi i shtetit ton, për me arrit realisht që ti dolin po këtemi, për bolë krimit organizumë atje. Po këthemi, po këthemi po konkretisht të pika kërësore. Sëtë, që ke para po raportimin sëtë Euronews Albania, ku e boni publike një dokument, ku parashihen sankcionën me cilat mund të vëlla pasiot Kosova, pas të raportimit të Eskobar. Ishin një, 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 një varë kozaj madhë, një sankcionën të njësë në të bëjesë, a i dokument për të parashkrimit edhe edhe pezullimin e vizave për shtetarët e Kosovës, e deri të shpallja persona në grata për zotin Kurti edhe zotin Sveislan. Ne dimë edhe vendimin që mor Senati, që do të shpallen në grata të gjithë ata që të sigurojnë sigurinë, sigurinë, sigurinë a uh, sigurinë po, uh, Evropën më akt, ideja është kështu, uh, si keni pasur, neve na kafton, sa të më shkem, sa mund të më shkem, sa Ne nuk guxojmë të kemi impulsiv në analizën edhe vlerësimin e situatës në momentin e pranimit të marveshës në Bruxelles dhe pranimit të planit të zbatimit në orë, fjalia e parë e Borrellit ka qenë që atë pala që nuk e respektën zbatimin e këtyre marveshjeve do të denohet. Dhe për brenda këti për kufizimi, me që a, a, nuk, nuk jam i prirur të ju besoj a, si të themi listave të që dalin e, e janë të pakonfirmuara, po Fjallia e pare Borellit ka qenë ajo, nuk e përkrahu, fare nuk e konë përkrahu procesin e dialogut ku ka përfunduunë në Bruxelles edhe në Orë. Por me që Kurti është Kryeministri dhe ka pranur regullin e lojës atje, atëherë sigurisht që do të bëj kalkulimin që kjo lista e masave, se a, më vjen e vështirë që pas 23 viteve të themi që di bashkësia në regumëtare do i vendosë Kosovës sankcione. Po kjo lista e masave që po për përmendet, dhe tërheqja ushtërisë të Kosovës nga Defender 23, 2023, janë sinjolet qarta që një mend nëse i ka pranu marveshën Bruxelles dhe nohër, e nuk i zbatan, do të dënohët dhe dënimi veç ka filu. Tërheqja e djemve dhe vojzave tona të forësës sigurisë Kosovës nga Defender 2023, është momenti kur zoti Kurti, do të duhej të reflekton të thellë për atës se qëfar në fakt është duke thënë bashkëtia ndërkomtore. Ta shë këta militantët e Facebookut le dolin edhe le të kritikojnë, e le të mëshojnë edhe mu, po fati Kosovës nuk është fat individual i një kryeministri, e asë i një ministri, e asë i një deputeti. Fati i Kosovës është në mardhënjën strategike me alatën ndërkomtore. Pas të raportimit e Skobarit në prendë, na i boni me dje, ta do të shkojnë, do të raportoj për situatën, i patëm deklaratat të dhikar shi Zotit Kurti të refuzimit të qeveris, parlamrimit për masat, që u morën, parlamrimit ashtë duen për në saksione, a pesën që pas të i raportimi edhe deklaratat të Zotit Eskobar për blokimin e dialogët, më stërheqin e Zotit Kurti pozicionimin e ti të til, deklaratat të ti si gjithë kështë tolë për shumë favor të Rusis, si garantus, bili duri dhe për para tha, ne kemi bëk to, a kemi bëk to për juve, a ka rezika shërë, rezika dhe mundësi të sankcionë. Dhe përsa i tha, si përshka këtë kryenicis në të një uh, individit, një lideri, një politikani, ne nuk i sankcionojmë, uh, barë nuk mund të jashqesën ja, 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 poplit. A shëndë do një rezik të kjipjes, zotë jabazi, a mund përfundojmë pas prentës me sankcionës. Ta nuk është kretë pitët uh, për sankcionët e radhë që si mund marë me njerë pas të raportimit e zotit e skovarë. Tani, duke një oftër zotit nga ofër, mendoj që hapi uh, ti i radhës do tjetë pranimi i zredjeve në veri, që është një mas e shtendosjes situatës, kërkesa për luftimin e bandave atje është e drejt, është e pa mundur, sepse e dim që tani më forcat tona të sigurisi kanë duar të lidhura, nuk mund veprojnë për shkakt situatës që u kryu me tentimin e vendosjes të kryetarëve të komunave atje, që mendoj ekspertët e sigurisë e din këtë gjë, për ka qenë gabimi kryesor, sepse asetet kryesore të sigurisë nuk i vendos në përpozicione statike të rëthuar me armeq, por ata duhet kënë pozicionet lirat të kontrolës situatës në teren, dhe gabimi strategik që ka bërë Svesla bashkë me Kryeministrin Kurti, është që i ka vendosur në gojtë të ujkut forcat speciale duke i vendosur ata në shërbim të një kryetari komunës, i cili ka 3% e Zoti Kurti po e quan legitimitet i uh, mangët, i limituar, i, i, i vogël do thot, thotë kjo uh, ushtrim i uh, pushtetit ka përfunduar në një strategi të gabuar të sigurisë. Në qka po pasurësit? Rria dhe nuk mund të veprojmë tani më po. në luftimin e bondas, bondave përshkat ju se... Thani, ju po tani si Zoti Kurti do të rrhisja. A i nuk është kurti... mandati i po. këforit. Vesh, këtë gjë po. do ditur që këfori nuk o mandat që të merët me qështje të policisë edhe qështje të luftimit të uh, krimit të organizuar. Mandat i këfurit është që në mbroj sigurin edhe integritetin teritorin e Kosovës, dikur o konë me atë tampon zonën që e ka pas, tash është në kufit e pranuar të Republikës Kosovës, po me që është për mbranda 12.44 është mandati i këfurit, thot që është në kufit e Kosovës pa prejudiku statusin. Si do që tjetë, ne nuk kemi instrument sigurist tani më, i cili mund të luftoj bondat dhe në njerë, ose shpesh herë, deklaratat dhe kërkesat e kurtit përfundojnë vetëm si deklarata, si kura i gjasht pikëshi para marveshës së Bruxellit. Zoti Kurti ju thatë që do të rgjishet, Zoti Kurti tash ka pranu zedhë për veri, është i gatë po për thotë mas 2-3 mëj dite. Kërkesa asko barë është ishë që dheri në fund të... Korikut. Fakti është dheri në fund të korikut të fillon procesi i zedheve. Në këtu kemi mos marveshe. Pse po thoni mund të rrihet Zoti Kurti në një pozicion i tillë? Po raportimi për ta, mos dakordohen sa se kur duhet të bëhen këto zgjedhje, është prap një varg e re ose një pozicion tjetër konfliktuaz mes Zotit uh, Kurti edhe kërkesave të shtetit dhe departamentit. Pse jeni bindun te kjo pjesë që do të rrihet Zoti Kurti tha deri mas 13 ditë. Tani uh, sigurisht që jemi duke folur për kryeministrin e vendit dhe natyrisht që uh, në situata të cilat balafacimi është me Sërbinë, gjithmonë do të jemi në një vi në bashkëpunim, mirë po këtu nuk po flasim, në balafacimin me Sërbinë, Së jemi do vojtë me shtetë bashku, edhe me bashkimin e Europian, edhe sepse ishte ambasadori Gjerman që doli me qëndrim të njejtë, ishte përfasusi special nga Gjermania, Zarazen, ishin Macron dhe Scholz me presidentën Vios Osmani, që këshin kërkesat e njejta, do të të kemi të bëjmë me një uh, kodër të plotë shteteve demokratike të cilat kanë kërkesat e njëta drejtuar Kosovës. Tani, uh, nuk mundemi në asë një formë, nuk mundemi të kryojmë iluzionin, që në këtë moment në cilin jemi futur, mund të dalim duke u përplas me gjithë bashkësin dërkomtare. Sepse edhe në rastin e uh, analizës së kujdo, nuk mund të themi që të gjithë janë të shmendur e ne jemi të vetëmi që Po e kuptojmë situatën më të mjesës. Mështë. Edhe pas në rasi i pranën Zoti Kurti, ashtu që shpëthot Eskobar Zhjedit, a mund të sanohen raportet edhe a mund të këthejt besimi i stejt departamentit të kjo qeveri si partner strategik ose si murin ndarës mes Rusisë dhe pjesës, këtë pjesën tjetër të Evropës. A mund të sanohen këto? Një kemi pas për targat e pomë që u sanohen dhe retikun. Ta shpo flasimi për masat, i patën përjashtimi për i defenderit, pozicionit qartë, deklaratën që nuk do të angazhot a mund të sanohet gjithë kjo situatë, gjithë të raporte me pranimin e kërkesave, në rrasë se vepron prapë zoti kurti si, Tani, kore, si për toakat, ja, edhe dy situatat e tjera të kalume, a mund të sanohen këto raporte? Unë jam i bindur që ata që mbojnë mend uh, historinë e partneritetit tonë me shtetet bashkuara, ka posë rostë kur kemi qenë të jedhruar pëse shtetet bashkuara të Amerikës bashkëpunojnë, bashkëveprojnë me pushtetet të zxedhurat të cilat kanë qenë të kriminalizuara, të korruptuara dherë në fond, në kaluar në Kosovë. Mirë po, shtedi Amerikan ka të reguar që zxedhësit për zxedhin për e tyre, për të mirë ose edhe për të keq, edhe unë mendojnë që këtu nuk ka të bëj me sanim, por më shumë se gjithë shka është me racionalitetin e veprimit politik të përfacuzve të shtetit tonë, Në këtë rast, mendoj që mardhenja është e lënduar jashtë zahunit shumë, um, por nuk shoh, absolutisht nuk shoh në një intervenim direkt në kuptimin e përbërjës së qeveris nga shtetë dhe bashkurat Amerikës, por uh, sigurisht që entuziasmi bashkëpunimit u tregua në rastin e Defender 2023. Êshtë uh, tjetër gjë që qikoj nga, nga largë, e tjetër gjë që tjetë realisht për krahës i gjdo hapit të ullëtimit tonë në integrimet e ura atlantike. Uh, unë kam qenë pjesë të akimeve kur Zoti Mërfi edhe senator Shahin kanë nërdë me mesajin e plotë që Kosova duhet të jetë drejt partneritetit për pasë antarësimit NATO, sigurisht që nuk do të ndëgjojmë më këtë angazhem kaqë serios, edhepse mendoj që lidhja jonë me shtetet e bashkurat Amerikës është ë, shkon në përmjet diasporës tonë atje, angazhimit malë të përfacuzve të diasporës, ë, votuazve shqiptarë në mos të malë për ë, kongresmen e senator atje, dhe kjo mardhëni është jashtakunisht të shëndosh, e dhe vazhdoj të jetë të shëndosh. Rëziku për, Por... për sankcionet të reja, zotja bazin, në rast ju thatë në fund një farforme do t'ingoj aleatët, i dhatë të dhaludimit e ju pëse që gjithë kjo situatë ndodhë dhe për për ma amnistu pak edhe marveshën, marveshën e fundit e orit, që ka nëse një menë Zoti Kurti vazhdo me këto, nuk ka të reqe, nuk ndotë si kur për targat, pozicionet e caktume, a ka rrezik për sankcione? Jo, më nëjë që... Uh, a mund të shpallat në në grada? i sigurisë nëse përkuvizohet si e tilë... Për te individit, e si... Për te individit, atëher më nëjë që pasojat kanë me qenë jashtë zakonisht më la, jo vetëm për Zoti Kurti, për për shumë uh, përfacus të institucioneve të Kosovës që janë pjesë e në sektorin e sigurisë. Sepse uh, tjerëzat me cilët është duke u shiku Kosova edhe Balkoni janë tjerëzat sigurisë për shkak të Ukrajinës edhe të elementve të cilët realisht veprojnë në Balkonin përëndimorë me qëllim të destabilizimit që është në projektet më të mëlajat bashkësitë në nërkomtare në 25 vitet e fundit. Kosova dhe Bosnia-Arcegovina janë dritarët e poqës të cilat realisht janë mirë si rezultati prezincës e ushtarve të natës në Kosovë, për edhe atyre të bashkimit abeson, të e organit. A mesën e sankcionet e dhe... reja në rast të mbajtet se pozicionit, Zotit Kurti? Unë me qëllim nuk dua që të konfirmoj e ast mendoj se mund të vim deri në një moment kur vërtet Kosova dhe të përjetoj sankcionen nga bërësia në nërëkontare. E pas të përdefenderin, 2 vjetë investim, 2 vjetë pas që në pjesën në ashtë të Kosovës ndodhi të e për cilë në shpregadi të tashës o kodhe, ndodhi papisushmë, Ndodhi, uh, është një mos, si që tha dhe ambasadori Amerikan, është një mos e cilë është marë si kunderveprim i uh, shkaktimit situatës uh, uh, pasigurist në veri, ne do të thënë qarta zi që akteret e dhunës ishin uh, elementet uh, kriminale sërve atje, por Uh, për kuvizimi i shtetet bashkuarat Amerikës është që një njësi speciale si instrument i dhunës, sepse shteti është instrument i dhunës, uh, policia ka shkaktu në një farforme provokimin cilin ka ndodhë në veri, dhe e deshtë masë, apo se deshtë, mu argumentuam në cilin do form të mundshme vlerësimi se ky nuk ka qenë momenti i duhur, e sidomos nuk mund të befasohet NATO dhe aljatën ndërkomtar nuk mund të befasohen, se në një, njërë në nënë pranën marveshën në Bruxelles e në orë, e në tjetër e, i ka përkrahu këta të zgjedhurit e kërëtarët e komunave me e, një numër të vogël të votave e, i dërgon në veri, i bje që realisht nuk je në linë të e, lojës edhe regullat lojës të cilat i ke pranuar. Pra pëthëm, dëshira e jon është që dhe rjo të mos jetë kë që është. Zotja Bazi, dëshira... për nga shkën shumë shpet minuta, ati kom edhe tri tema shumë e rëndësizit në mi, mi përdore. Zotja uh, Rikës në ura në anë e diska e 14, dule dhe lojemi uh, bëno dhe djushit, si të e për media të Aleksandr Ujësisit, edhe të përnabisit, ku e paralajmru në zedhe të reja. Ne adim se në kretë botën është një farë far, far regulore e një në prak të marveshët në lojemi mes shteteve, ati ku ka kriza, kërkot një palestimiteti, ose përsërit në sidomos edhe në Balkan për uh, hopja e zhjetjeve në Serbi. A për shumë dhe si mundësi, se sot për në Kosovë për majhë mundësi a dërhesi se Zotit Kuti, uh, kër uftu kale fondi sovran, uftu dhe qeveria, u përfletu, u gati, du në nëzora, që si për do t'jep dërhesi. A konsiderojnë si për përdojrë dhe Zotit Kuti, Zotit Vujqis, që është i në veriut, për fushat para zedhore, në prak t'i regullit pashkrum, ku kërkot vizitimiteti për zhjetje edhe për elektorat. Uh, Zgjedin Sërbi pëmohën mas must te kalimit të një moment të kritik për Vucicin me protestat që ishin duke ndodhur në Beograd, para se të ndodhë ajo që ndodhë në veri. Të të, të uh, nëse flasim për formull të, të uh, manovrës politike, Vucicin përdori veriun si mundësi për të ashuar energjin e protestës mallën në Beograd, e cila është e drejtuar kundër ti. Tani, uh, a do të përfitoj nga këj moment i kryumë, që të rikonfirmoj legitimitetin e ti kundrejt atyre që protestonin me mira në Beograd kundër Vucicit. Në rastin ton, nuk përja shtoj, me ndoj që a, dredhit që ka përdor tho që a, në të kaluarën, dredhit e ti politike, është duke i përdor sot kurti, duke të nduar një që të eliminoj kundështarët politik, e t'i zë ata në të papërgaditur, dhe në anën tjetër të pushoj në forma uh, militanteske këtë do që mund të këtë mëndim tjetër uh, për qështje të rëndësishme në brandë. Këto metodat të hashim faqit. Uh, këtë e ka bërë uh, Zoti Kurti, në vazhdimësi për dy vite gjysë. A tërës duke, e, si të rëspemon mundë si që shritë Zotit këtë stohat për listimitet edhe për sjetë dhe nga Zoti Kurti? E, na, e, natyresht, unë mënoj që uh, të nëmërimi nga këto matja e regullët e, e opinionit publik për të prezentu, sepse këto matja e opinionit publik nuk është realitet. Realisht është një instrument për të kryu opinionit publik. duke thënë që kemi përkraje në këtë mas, e kryon uh, më bështetjen. Nuk është reale, sepse uh, në fakt reale janë punët të cilat nuk pëndodhin. Për sa so e sa -so vite, tani e gjithë shprejë sa u vendos në uh, transformimin e qeverisjes, por ato nuk pëndodhin, edhe arsimi, edhe shëndecia, ku zotë i kurti është kryetari komitetit uh, për shëndeci, nuk po përmirsohet në, në Kosovë. As punësimi nuk po përmirsohet. Ase drejta besa. Po, do të të spemoni mundësin që mund tjetë, mund të shkëm edhe Kosovë në zhejë dhe kështë pot mund të shfridzot nga dy palët për uh, elektorat. Figuresh, zotja bazi. Por Jabazek. në format të ndryshme. Deri me tani, kemi po, kemi po aty këtu deklaratat të ndryshme të presidentës, herë që i ka pri, herë si konkurencë me zotit kurti, herë si të koordinume. Si e keni po rolin në dhe mërana keni qenë edhe jo ofert me të dytë, të e ditë që vjosa ka shenë dhe gjatë kohës ka shenë dhe këj ka akuzu zotin i Mustafa dhe të zhjithë të tjirë në amën të mbrojtës se partneritet me Shëban, kër e boni partijin, tha që unë jem trashëgjimtare, e visë të e brajmë ju tjirë të jeni falsë, edhe pësë ndru lidershivja, të kemi lidershiv të vazhdojnë të dojnë që ju jeni falsë, na ena për një me. Në gjithë këtë situatë, në gjithë të polimika, në gjithë këtë situatë, si këni po reagimin e presidentës Osmani? Uh, më thonë, drejten nuk është se kam pa... Po, uh, ka A ju get... një linë me Zotin, me zotin Kurti, apo... Më që... Këmë me po vjo së ato cëllë një ka propagu për, për para? Mendoj që pas takimit me Macron edhe uh, Scholz, Zoni Osmoni ka të regu, presidentja ka të regu uh, elementet të një reflektimi të asoj se qëfar për ndodh. Uh, sigurisht që deklarata asoj për gatishmërin për zgjedhin në veri, uh, është më afer uh, linjës së kërkesave të bashkëtisë nërkomtare, se sa pozicionimi manovruës i Kryeministrit për atës të qëfar në fakt do të ndodhë nga përdal nga kjo moment. Um, për deri sa so, kërëministri është duke përdorën me retorikë populiste se do të luftohën bandat, do të bët uh, uh, si themi normalizimi situatës në veri para se të mbazë gjithë, që nuk është reale fare, se e thashë ma erët, luftimi bonda vëbond me instrumentet siguris. Momentalesht ne nuk i hemi në funksion ato, sepse nuk nuk leohet nga këfori që të veprohet edhe të vendosën në funksion këto institucione. Unë nuk besoj që Zotis Fejtla do të ketë guzimin që të bëj edhe një veprim të radhës ku tani më i është bërë pa mundur që të luftohet edhe krimi organizuar edhe krimi ekonomik aty, sepse thash thashma herët që ka përdojrë strategjit gabuar të uh, futjes në veprim të instrumenteve të sigurisë. Do të të ka një qasje tjetër presidentja, uh, që mendoj që mund të ketë dy elemente këtu, ose ta vendose dhe kryministrin Kurti që në pozicionin e një bashkë reflektimi, sepse konjufca si duke është jashtë ekuacionit, nuk ka asë një zolë dë vetëme. Zotë të këllinë, se ka shenë shumë i shartë, në dhe në konferenës tina, thashë i konsideraj që urdo ashtë të nguon pak ma shumë të koordinuome me në konferencën e vetëm që e pata ditë pas seancës, pas në ditës në koridori, kështë i shartë, zotë po, i, i ideja është që, që, që nuk është pjesë në asë formë, sepse zotë i konjuca kështë të thënë që nëse përmendet asociacionin marveshjet Bruxellit, a i do dalë të ambloj Kosovën në rrugë. Asociacionin me kompetenca të shtuara, ka thonë dhe tonë e, e në emision. Në ashe, jo vetëm mund, po në ashe të zhjithë në pjesë në pjesë, në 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 situatën në drejtim të përmirësimit të raportit dhe të mardhënjëve. Sërë që ka guzim politik, Josë Osmani të agërkërin gjatë i tim da ndaj kërë ministri, ose fatë këthejet, ajo njëna ose kënjëna, ose presidenti a mund të kërkaj edhe drejqë në kërë ministri për shkak të raportit në Amerikës. A besën një gjatë i tijut që mund të aboj vjo, Osmani? Zonja, presidente, vjen nga partia guzon, nuk guzoj të, të vendosin pikpytje guzimin e, e saj. Ajo du të realisht të ketë qëndrimin e saj për mëranda kësoj situate, sepse Uh, i ndihmon edhe Zotit Kurti që Qfar të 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 bëjt? Jo, Sasmani, në rrasë e Zotit Kurti vazhdo me të njëtin epilog, me njëtin pozicion, qëfar duhet të bëjt presidentja, një presidentet cëla parashet unitetin e povdit? Dialogu, o, të e dialogu e me partit, me gjitha partit politike edhe spektrin politik në Kosovë duhet të inicohen nga Zonja Osmani. Nuk mund të vazhdojmë pa funësi që të kemi një arbitraritet pavarësisht sa so përqen Zoti Kurti, unë mendoj që presidentja ka për detyrë që t'i ullë të gjitha partit opozitare, bashkë me kërëministrin Kurti, dhe të dilën nga situata me një konsenzus të drejt përmirësimit situatës, si do mështë raportit me shtetë dhe bashkuarat Amerikës dhe bashkimin e Europian. Tani, kjo duket iluzore, po është e do mëzdoshme që të kalohen këto i natët e kapricat individualet të së cilit, sepse e thash më herët, nuk është në pikpytje fati i politikanëve e asë rëndësyshme, kushdo që janë, Britania i madhe i ndroj tre kryeministra për gjashtë muj, nuk u bonomi, në rëndësi e stabiliteti vendit, edhe trajektoria ju në përrendimore. Në rrasë si nuk përmison raport me State Departamentin, arritën të tensiononet edhe, edhe, edhe mundësia e masave të reja, nuk arrit në marvesha dhe takimit gjitha partitit tjera politike, qëka duhet bëjë presidentja? Duhet të kërkejtë rjesin të kurti? Jo, nuk besoj se nuk kemi asje raporte ne që presidenti i, i kërkon, unë mendoj që Zotë uh, Kurdi nëse, veç, ka, nëse, si veç, ka, veç ka arrit në pozicionin e... Supreme, forcëve të armatosra. E vërtet është, po nuk ko kompetenca të kërkimit të dërheqës kryeministrit, atë e bën realisht vetë kryeministri, a i ka dhenë dërheqën në momentin kër e ka konsumu pozicionin e ti si kryeministr duke hyrë në konflikt, ka shtë hopur me rezultate zërë. Mendoj që rezultatin zërë është në veri. Gjo tjetër është nëse fokusohemi të ngritja e flamurit edhe e marrim si kur sukses ngritjen e flamurit, që është simbolik e rëndësishme si kur ta kishte përmbajtje në mbropa. Por flamuri, si simbolik, pa përmbajtje në mbropa, me këtë situatë me bashkinë në dhe lëshimin e do mëzdoshën për mbajtin e të treja, ku lista sërpska sigurisht që do të fitoj pjesën dërmuset vendeve atje, i bie që ne kemi humbur dy vite e gjysën dialog në Bruxelles për të arritur në pikën zërro as torgat, as reciprocitet, e as situatë përmirësuar në veriun e Kosovës. Rjedhimisht mendoj që nëse kryministik urti do të bënd të vlerësimin e sinqert punës ti në veri, por edhe të arritjeve të sinqerta në jugë, Mendoj që e, është orë dhe dhe momenti për e, një kërkim të legitimitetit të rritë forcave politike në Kosovë. Pavarësisht kush është aty, edhe një e dyta është po që me kandidat dëp deputet e vdes punën e parlamentit. As komisionet parlamentare nuk jenë funksionale, sepse njerëzit realisht nuk shohin interesim për funksionalitetin e parlamentin nëse të nëtën me mojt ato veç për kozmetik. Dutë dut, dut këthejmi të demokracia, ku uh, vendimet nuk jenë arbitrare, as të vetëm një njerë ju, kush do që tjetë aji, por duhet funksionojnë in institucionet e vendet për me dalë në një situatë tjetër. jetër. Zotë Jabazë, zëmjetë për qëtjetë, përvejtë se me më falën dërru, ishte këna si son të fikon në emision, falën dërët shumë përkone konsideratin. Një falën dërët edhe juve. Falën dërët shumë. Patriota kështë e krektë se përkët emision për son t'i jure i mirë, zëmë mirë, andrat, mirë, a, a takim prapë nesër. Dere nesër, bafë shkështë qefë. mirë.